Po ku i dihet se ringjallet? Pra ka e morët vesht ju? Ne besojmë se këtë univers e ka krijuar një Zot. Dhe ky Zoti i cili na ka krijuar herën e parë, është tepër e lehtë që edhe të na ringjallë. Zoti i gjithësisë na tregon në Kur'an se ka për të na ringjallë. Dhe Zoti i gjithësisë nuk thotë vetëm se të vërtetën, nuk gënjen Zoti i gjithësisë. Allahu i Lartësuar ka krijuar krijesa më të mëdha se ne, malet, qiejt janë krijesa më të mëdha se, se njeriu. Për Zotin e gjithësisë është tepër e lehtë që t'i thotë diçka e bëhu dhe ajo bëhet. Nuk ka diçka të vështirë për Allahun e Lartësuar. Zoti i gjithësisë na tregon, na tregon në Kur'an shembuj të shumtë për ringjalljen. Medito pak në reshjet e shiut, që bien mbi një tokë të vdekur, prej saj dalin bimë të gjalla. Ashtu pra, do të na ringjallë edhe ne. Zoti i gjithësisë i thotë diçkaje bëhu dhe ajo bëhet. Mos me pas ringjallje, i bi bëhet një, një padrejtësi e madhe. Sepse sa njerëz në këtë dynja kanë vra, kanë mashtru, kanë marrë pasuritë e tjerëve, kanë bo padrejtësi të shumta. Si mendon ti se i shpëtojnë drejtësisë? Jo, aspak. Patjetër që do të ketë ditën e gjykimit drejtësi absolute, ku çdo njeri do të marrë drejtat e tij. Çdo njeri do të marrë atë çfarë ka vepruar në këtë dynja. Patjetër që ka ditë ringjallje. Prandaj është e udhës që të përgatitemi për atë ditë. Pra ditën e ringjalljes na ka tregu i madhi Zot në Kur'an. Na kanë tregu pejgamberët e tij. Kështu që me besu Allahun e lartësuar, me adhuru atë, me bo punë të mira, në mënyrë që dita e gjykimit të jetë e lehtë për secilin prej nesh.